ministrin e jashtëm edhe disa ministrat linjes. Të gjaune, vizitat i shof si sukses me pa marë parasysh se ku qka qysh se i vynë Kosovës në mësë të momente një politik pak ma aktive jashtëm edhe ma dinamike edhe mendoj që kë presionit që e ka pas Ministria Punëve të Jashtme prej medjave po rezulton me një falloj sukses. Më ne që ka që Ministria ma e shtypon kështu prej medjave në Kosovë dhe sot që ata e në nënku tash përshive që i kanë dhonë pak zërë dhe janë të mënu mi organizu disa takime dhe gjana tila. Tash, qka është të ndodhat në Amerikë, unë e më pak subjektiv aty se jam vetë inxinjerë dhe po me emocionën ideja që po e shoh Kosovën në takime me këto kompani, po s'po ka transparencë që kjo pak po mpengon, domethënë as nuk po dihet me kënjën taku edhe jo, nuk dihet me kënjën taku. Jo, me kënjën taku si kompani, po njerëzit që kanë qenë në takime nuk po dihet. Personat ka pas dikën pe Kosovë, kështu po profili. Jo, profili i njerëzve që janë në anën e kompanive nuk është tu dit, sepse jo, takimet janë nuk kanë agjendë caktuar. Ata mujnë me qenë njerëz shumë të rëndësishëm të aty në kompanive, mujnë me qenë edhe si më thonë ajo front facing, do të thonë njerëz që i qesin ata kështu që e presin secilin. E kishim bërë disa, më thonë lëshime, po ndoshta nuk janë lëshime që po shifën në fotografi emrat e njerëzve aty ofër që i kanë të kompanive të LinkedInit edhe të Airbnb-s edhe me bëu kështu një reverse engineering të vogël me imi kështu në LinkedIn, me kështu kush janë po vrejë që nuk janë bash si level people, nuk janë njerëz të nivelit ekzekutiv që janë të i prit, po shpresoj që më gabim, po disa që mujtë të mjë lëmtu, kështu si shësni, dulë që nuk janë shumë të rëndësishëm. Unë po shpesoj që kanë me taku kove tash në momente ta është me njerës ma me ndikim. Për mu që është e ndishme në këto momente me qëfar që jalo nuk pe kuptojnë asë të mësë industria, se me qëfar platforme kanë dalë të atje me prezentu, qëka janë të ofru. Se me neve si industri nuk është që janë konsultu shumë. Edhe pse njerëzit që i ka ofër janë shumë njerëz të mirë, edhe i çmojnë shumë. Nëse nuk gaboj pra që e ka po, specifikisht për... Lulzoni është një person Lulzon, fantastik po. Që jemi të gëzumë që është aja tje. Po si platformë, s'po ku na edhe popullin këtë rast, po edhe industria nuk është që e dim qka janë të ofru këta, qka mundësh me ofru një kompani si Airbnb, a Kosova veqësh në Airbnb, mundësh me qelë një account, me qitë shtëpin tane aty, me fitu pare, me fitu piksaj pune. LinkedIn-i është, gjithashtu mund është me përdor LinkedIn-in, me krejt, është pranu me Kosova. Dhe mund, qka kanë mujtë me ofru, ndoshta me ofru kapacitete njerëzore që nuk i kemi. Kështë që pak që kjo për mjenë me një fatëgjimi, kësha pas qef me di qka i kanë ofru. Okej, okay. Njashtë kësaj, pëse të bëjnë përshtypje pra vetë fakti që shkoj njashtë? Që pasaj da të diskutojmë me zotin Hajdi. Sepse Kosova ka qëtë problem. Kosova nuk është e pranume për gjysmës botës, Kosova nuk është e pranume për 90% të botës digitale, kompanitë e Kosovës kam probleme me bu pagesa me PayPal, me marë pagesa për bankave të ndryshme në përbot, me unjeftu me botë digitale, dhe mund është problem kjo i Kosovës. Së donë menaj që qaq është e fuqish me bota digitale sëd, së që takimet e tila në matë nësës me se takimet me kongresmen që i me nëndikush. Po prapë për mu kjo subjektive, sepse unë e jam në qatë jetë, jam në qatë botë dhe i takoj që asoj botë. Për mu takimi me LinkedIn është majlën së shumë se takimi me një kongresmen. Edhe menoj që këtësen në vitin 2022 do të me kuptu shumica, sepse bota është qashto. Bota asajsoj se këto kompani vlenë miliarda dhe cindra miliarda, edhe momentumi që mund është me e kapë në vitin 2022 për 20 vitet ashme është i pak rasushme gjanat politike që i kemi. Kjo është arsia pse kemi nevojë për si takime, po çfar rezultate kemi me pas pikë si takime, one po dyshoj. Domthonë po shpresoj për mirë, po dyshoj për keq.